Natyrisht sot jemi bë bashkë për të shënu, dhe të thotë, ditën ndërkombëtare të autizmit 2 prilli, po të edhe në kohë edhe për të bashkëbisedu lidhur me sfidat apo progresin që kemi pas gjatë vitit që lanë. Tu e di që kjo është një nga prioritetet tona si institucione, si qeveri. Dhe në këtë doja të theksoj jo vetëm rëndësinë e këtij takimi, por rëndësinë e bashkëpunimit që kemi me organizatat dhe kemi vendosur si prioritet këtë dhe kemi arritur që të kemi do të thotë një progres të përbashkët në këtë drejtim. Ne si qeveri jemi fokusuar dhe po punojmë në zbatim të legjislacionit për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. E përmenda në fillim, ne si qeveri kemi dhënë prioritet çështjes së trajtimit të barabartë, po edhe ajo që i dedikohet mënyrë specifike personave me aftësi të kufizuara. Për këtë ne tani veç jemi duke zhvilluar strategjinë nacionale për personat me aftësi të kufizuara. Thuaj se tani jemi në finalizim të këtij dokumenti, të kësaj politike nacionale. Dhe fat bashkëpunimit me gjithë aktert institucional në nivel qendror dhe lokal dhe organizatat të tjera qeveritare, ne kemi arritur që tani këtë dokument ta vendosim në kohën më të dur dhe më të mirë për qytetarët dhe fëmijët tanë me aftësi të kufizuara. Kur themi sepse këtë e citoj sepse kjo politikë mobilizon, si themi, dhe i obligon institucionet përkatëse për marrë veprime adekuate në të mirë të qytetarëve tanë me aftësi të kufizuar. Kjo është një nga prioritetet tona. Natyrisht ajo çfarë po përpiqemi dhe duhet bëjmë që ky dokument të jetë i buxhetuar sipas aktiviteteve që i kemi përcaktuar, sepse dimë që pa buxhet mirë fillt dhe nuk do kemi progres në zbatimin e tyre. Unë natyrisht nuk do të ndalim shumë në këtë pjesë në hyrje, sepse di që kemi sot për dëgjuar nga gjithë ne, sidomos nga panelistët e nderuar që kemi këtu. Dua të them që edhe në aspektin sektorial të ministrive janë marrë veprime të ndryshëm, edhe të përkrahjes që i për organizatave tona vendore, qoftë në aspektin e edukimit, shëndetësisë, apo të fushave tjera, e di që për disa nga organizatat tona që ne shumë vlerësojmë, sepse janë organizatat kyçe që ofrojnë shërbime të për fëmijët tanë, dhe për këtë ministrit tona përkatëse, si ajo e financave, punës, transferëve dhe Ministria Drejtësisë, të thotë kanë përkrahur, mund të themi, në mënyrë solide, apo në ato thirrje që janë para pa dhe forma tjera, organizatat tona që po ofrojnë shërbime terapeutike për fëmijë, po dhe jo vetëm, dhe shumë specifika tjera. Ne natyrisht vlerësojmë shumë punën dhe kontributin e këtyre organizatave dhe kemi vendosur si prioritet me forcu të thotë bashkëpunimin, dialogun, komunikimin me këto organizata që ofrojnë shërbime baza ditore të thotë për fëmijët tanë me autizëm. Shërbimet në qendrën tonë të re në Prishtinë kemi dhe ofrojmë prapërsisht për 82 fëmijë, të cilët marrin shërbime ditore. Shërbimet i ofrojmë nga moshat e vogla deri në moshën 18 vjeçare, APA terapi, klasa logopedis, klasa ergoterapis. Kemi krijuar ndër vite dhe shumë funksionale dhe trupën multidisciplinare që përbëhet nga psikolog klinik, psikolog shkollor, punëtor social, logoped dhe ergoterapist. Ndër vite dhe vazhdojmë të kemë dhe punojmë për trajnimet me prend. Shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme është trajnimi me prend. Është problem dhe vazhdojmë të jetë problem edhe më tutje në mungesa një database me dhëna për numrin e persona me autizm në nivel kombëtar. Ende nuk ka Kosova një database të caktuar ku shihet numri gjithë fëmijëve edhe i persona me autizm. Tash mungesa infrastrukturës ligjore po punojmë me ministrinë dhe kemi punuar në vazhdimësi me ministrinë e punës, tash Ministria Financave për miratimin e ligjit gjithë përfshirës për personat me aftësi të kufizuara. Pra ndaj shfrytëzoj rastin ku jemi bashkë me shoqata tjera, me përfaqësues nga qeveria dhe ministrit, nga shoqëria civile, nga terapistë, nga profesionistë të fushës, nga prindër, që bashkarisht të jemi një zë
që të kërkojmë që ligji gjithë përfshirës për persona me aftësi të kufizuar të shtyhet përpara. Kemi afër këto drejtorin e zyrës për qeverisje të mirë, zyra kryeministrit të Kosovës, apelojmë sepse nuk është ky ligj vetëm për autizmin, por për gjithë aftësi të kufizuara dhe është ligj jetik, sepse shumë prej fëmijëve tonë mesin ose janë larg ofrimit ose marrjes të shërbimeve jetike për ta. Mungesa asistentëve në përshkolla. Ju e dini se qeveria ka punuar viteve të fundit, çdo vit nga 100 asistentë punësohen për fëmijë me aftësi të kufizuara. Këto duket një hap i mirë që po bëhet vit për vit nga 100-400, por është një pikë uji në një oqean kur dihet sa shumë nevojë kanë fëmia për me pas asistentë në përshkolla. Edhe kjo mos mungesa e saj, mas ne po krijon vonesa në zhvillimin edhe në rikuperimin e tyre. Mungesa logopedëve në shkolla. Trajnimet për edukator në qirdhë dhe kopshte. 6 vitet e para të jetës e dim gjithë që janë vitet kur truri prodhon me miliarda neuronet të reja dhe lidhjet të reja mes neuroneve individuale. Kjo e tregon një mundësi për një potencial maksimal shvillimi dhe të gjitha ulumtime që janë realizuar në 20-30 vitet e fundit kanë gjirë në pa se ndërhyrjet në fëmirit e hershme. Në radhë parë kanë ndryshuar rrugën e zhvillimit për fëmijët, kanë përmirësuar rezultatet për fëmijët, për familjet dhe komunitetet, dhe kanë ndikuar pozitivisht në të gjitha sferat e zhvillimit, duke mundësuar dhe duke vënë themelet për një zhvillim holistik të fëmijës. Mbështetja e duhur gjatë këtyre viteve të para kritike, e nxit zhvillimin, e përmirëson përfshirjen dhe pjesëmarrjen e tyre, dhe e garanton një cilësi të jetës çfarë të gjithë pusinojmë të arrijmë. Ajo që ka studimi ka gjetë edhe mund të gjeni të publikuar, nuk është shumë e mirë. Nga mungesa e kuptueshmërisë mbi ato se çka është ndërhyrja në fëmijët e hershme, deri te mungesa e statistikave, mungesa e profileve profesionale që punojnë me fëmijët, e deri te mungesa e shërbimeve, mungesa e standardeve cilësisë, koordinimit dhe monitorimit të këtyre shërbimeve. Kemi arritur të identifikojmë gjithsejt 16 shërbime në Kosovë të cilat plotësojnë kushtet. Mirë po ne e dim se ka shumë shërbime në Kosovë, shumë gatuar dhe private, ose organizata me bazë në komunitet, të cilat ofrojnë shërbime në modelet të ndryshme. Cili është dallimi? Ndërhyrjet në fëmijët e hershme janë një model social, nuk janë një model mjekësor. Shërbimet të cilat ofrojnë në Kosovë, shumica janë modele mjekësore që bazohen në një diagnozë dhe bazohen në një vlerësim të specializuar. Ndërhyrjet në fëmijët e hershme kërkojnë një model social, kërkojnë një model që është i bazuar në zhvillim, që është i bazuar në arritjen e potencialit maksimal të fëmijës dhe kërkojnë vlerësime gjithëpërfshirëse.